E ftuara e radhës për ditën e sotme është një nga aktorët më të talentuara të teatrit dhe të filmit shqiptar. Unë ju ftoj në vazhdim të ndjekim bashkë një profil se për kubet fjalë dhe kthehemi pastaj në studio për të parë projektet që ajo ka në dorë për edhe të kaluarën dhe të tashmen. Nia Dasalia si është në studio në pasdite në Top Channel. Mirë se erdhe, Nia. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të kemi këtu, na ka zbukuruar studio. Faleminderit. Se ti je edhe shumë simpatike gjithashtu. Aktualisht je angazhuar në një pjesë tre. Një projekt në Teatrin Kombëtar Frankenstein, është premiera më e re e Teatrit Kombëtar. Një bashkëpunim i përkryer, është për të përmendur fakti që mund ta quajmë një bashkëpunim midis Kosovës dhe Shqipërisë, sepse regjisori i pjesës është Ilir Bokshi dhe ka stafin e vet realizues, kostumograf, muzikant, të gjithë i ka marrë nga Kosova dhe nga ana tjetër trupa e aktorëve janë të gjithë pothuajse të Teatrit Kombëtar. Dhe kjo ka bërë si thua bashkimin etnik midis Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe Teatrit Kombëtar të Shqipërisë. Si po ndiheni në këtë bashkimin etnik të vogël në teatr? Absolutisht, është një nga projektet që do ta mbajmë më gjatë. Ai starton të premten në orën 19 në Teatrin Kombëtar, sepse mund vlerësoj shumë aty energjinë. Më thënë, e gjitha ka qenë një projekt i cili ka pas një energji tepër të mirë dhe kjo jepet e pastaj edhe në produktivitetin më vonë të shfaqjes. Mendoj që është një shfaqje që nuk duhet humbur. Rrallë herë e them këtë, por është me vërtet kështu. Ka emocion, ka horror brenda, ka dashuri, i ka të gjitha, siç është dhe vetë jeta, domethënë me ngjyrat e veta. Pikërisht, domethënë është shfaqje që i hap udh krimtarisë horror, le të themi. Është hera e parë për ty që gjendesh në një gjinie të tillë dhe si ndihesh brenda? Po, absolutisht është hera e parë, sepse rrallë herë ka pjesë të tilla, edhe me vlerë kaq të madhe si shkrim. Dhe kaq të famshme, është historia e famshme e Frankenstein, doktorit që krijoi një monster dhe ai më vonë u kthye në bumerang duke si mos pranim i të gjithë tjerëve të qenies së tij. Dhe në kontakt me këtë vepër ka qenë një emocion tepër i madh, jo vetëm për rolin tim, por edhe të kolegëve të mi, një emocion ndryshe, pavarësisht se për të realizuar rolin është po e njëjta mënyrë. Nuk është se ndryshon mënyra se si ti e punon rolin, por energjia që përfiton është tepër e mirë. Është nuk di. Megjithatë, nëse e shohim në film ka efekte speciale. Në këtë rast nuk ka. I ka efekte speciale, prandaj është një rrisi në Teatri Kombëtar. I ka, do të thënë, ka ndriçimin, ka muzikat, horror, ka skena horror, po si qka ashtu edhe skena të dashuris, skena të lutjes. Është një vepër e përkryer nga ana e shkrimit saj. Sa po ke përfunduar një shfaqje shumë të rëndësishme që është Macbethi, dhe besoj që të ka marrë goxha kohë dhe angazhim. Do me thënë, nuk pata mundësi fare të bëj pushim, sepse ndërkohë që shfaqje i Macbethin të Teatrin Kombëtar, unë isha nga ana tjetër dhe me prova për Frankensteinin. Kam një rol tepër pikant në këtë vepër, rolin e Justin, një vajze endacake, e cila tingëllon ndryshe, kështu se kur shihem kështu është e pamundur ta imagjinosh domethënë që është një vajzë ndacake, e cila vjen ti lutet për një krim që nuk e ka bërë. Është një skenë shumë e fortë, jo shumë e gjatë, po tepër pikante. Është një rol i vështirë? Fillimisht ka qenë i vështirë. Kam edhe pak dialekt në personazh. Sa kohë të duhet ty për të përvetësuar një rol, sepse më thej që gjatë kur shfaqen Macbethi ti bëje prova, domethënë ti ke qenë pak e vështirë në... Jo, është e vështirë absolutisht. Këtu më ka ndihmuar fati, do me thënë që nuk është një rol voluminoz, sepse ndryshe o njërën o tjetërën do kisha pranuar, sepse jam shumë e përgjegjshme gjatë punës me rolin e gjatë punës në teatr, dhe nuk do kisha pranuar në dy fronte paralelisht. Por fati ka dashur që në një momenti që kjo është faqë, unë kam filluar punën me tjetërën, do me thënë nuk kam qenë e dyzuar në realizimin e figurës artistike. Dhe ka qenë okay. Ku ndihesh më e sigurt ti, në teatrin klasik apo në atë bashkëkohor? Domethënë tek Macbethi apo nuk e di në një pjesë tjetër? Janë stile të ndryshme, janë zhanre të ndryshme, të cilat gjithsecila të krijon një përvojë, krijon një emocion ndryshe nga njëra tjetra, pse jo aktori duhet i provojë të gjitha zhanret, jo vetëm në teatr, por edhe në film. Domethënë këtu është një çik problem sepse projektet janë shumë të rralla, sidomos për filmin. Edhe kjo të bën që, domethënë, të kaloj një kohë gjatë pa bërë një film tjetër dhe ndoshta ti duhet ta riziosh veten me dhunë, sepse nuk i ke projekte ciklike, si të thuash. Por megjithatë, në të dy, realizimi i figurës
është po njëjta mënyrë për, domethënë, për ta realizuar. Për ta sjellë. Në intervistat e tjera ti e shprehur që nëse do të zgjidhje midis teatrit dhe filmit, do zgjidhet teatri. Absolutisht, sepse është e gjallë, është impakti i menjëhershëm, çdo ditë është ndryshe nga tjetra, qoftë me ato gabimet, qoftë me improvisimet e momentit për ta superuar, domethënë, je live. Është absolutisht shumë. Kjo do thotë që ti e konsideron veten aktore të emocioneve të forta, apo jo? Realisht po, por kam luajtur edhe në komedi, të më kanë thënë që edhe në komedi je mirë. Okay. Megjithatë, e the edhe më lart, produksionet filmike janë kryesisht rralla dhe ndoshta nuk e ke luksin për të qenë selektiv në ato. Përgjithsisht, përpara se të pranoj një projekt, sigurisht lexoj skenarin. Nuk jam tifoze e roleve kryesore, sesa e roleve që janë pikante karakter. Dhe janë karaktere dhe janë mbeten. Mm-hmm. Do të thënë, mund të përmend këtu vite më përpara, ndoshta në 2008-ën, kam pas një personazh në Dhimbjen e Dashurisë dhe më dha skenar dhe në momentin që lexova skenarin më tha zgjidh midis këtyre dy roleve. Një rol ishte shumë kryesor, do të thënë ishte gjatë gjithë kohës në skenë, mm-hmm. kurse roli që unë zgjodha ishte rol pikant. Dhe gjatë kohës, duke qenë se në serialit i ke mundësi të shkruash ditë për ditë skenarin dhe ta zhvillosh personazhin, ky personazh doli pothuajse personazh kryesor për shkak të shtrirjes dhe zhvillimit të tij. Po ishte personazh pikant, domethënë nuk kam manin për të qenë në rol kryesor, por për role, pse jo, edhe nëse është kryesor dhe është pikant dhe ka diagrama për ta krijuar rolin, është okay. Zgjedh në mënyrë të zgjuar, më sapo shoh. Mundohem. Cili ka qenë roli që je menduar apo ke hezituar më shumë për ta luajtur? Nuk ka pasur sepse kam zgjedhur në realizimin e roleve, kështu që nuk ka pasur rol që nuk e kam dashur ose edhe nëse më është sugjeruar një rol, jam munduar të nxjerr maksimumin e atij roli, sado i vogël të ketë qenë. Atëherë po e bëj pyetjen ndryshe, cilin rol nuk do të pranoje, nuk do të luaje? Ti si është një soj si ti thuash nënës kë nga fëmijët do. Momenti që ti pranon një rol dhe punon me atë rol, ai të bëhet absolutisht roli më i preferuar i jot. Jo, ideja është të japin një skenar, aty ka disa personazhe, cilin nga këta personazhe nuk do dohet luaje, ndoshta rolin e jo, po nuk është kështu, sepse regjisorët përgjithsisht e kanë një ide se cilat role mund të shkojnë dhe kështu ka filluar zgjedhja. Domethënë, përgjithsisht ata e dinë që unë kam këtë imazh në kokë dhe këtë imazh ma realizon Niada ose Klea ose tjetri. Kështu që zgjedhja është e tyre. Për ty karriera e një aktori të ri duhet nisi, si mendon, duhet nisi direkt nga skena e teatrit, ku emocionet janë më të forta apo nga seti i filmit? Është më kollaj ndoshta filmi. Rrugtimi im, sigurisht unë kam dhe shumë kohë përpara për të bërë karrierë, por rrugtimi im ka qenë i çuditshëm. Mbasi mbarova akademinë, shkova në Kosovë, u kontaktova nga Enver Petrovsi në një projekt që ishte atje dhe filloj puna atje. Pastaj bëra dhe masterin në Kosovë, pastaj u ktheva prapë këtu. 6 muaj kam pas një periudhë shumë të vështirë, sepse njerëzit e dinin që unë isha në Kosovë, ndërkohë unë isha këtu dhe anasjelltas ata të Kosovës e dinin që isha këtu dhe në fakt unë isha atje. Domethënë u krijua një distancë nga të dy anët. Dhe një 6 muajore kam pas tepër të vështirë, sepse njerëzit nuk e dinin ku ndodhesha. Ndërsa bëra një status në Facebook, ju lutem, jam në Shqipëri. Mos dizi për Facebook. Dhe mbas asaj fillova një projekt tjetër me Inizionin, e kështu pastaj projektet kapën njëra tjetrën dhe që nga ajo ditë nuk kam pas pauza më shumë se një muaj për të ardhur projekti tjetër. Përveç sezonit verës, që është pushim teatri. Niada, pse vendoset bësh aktore? Duke marrë parasysh që ti je aktore në Shqipëri dhe artist në Shqipëri është e vështirë mjetor, sepse është e rëndësishme dhe ana financiare për të qenë. Që së vogli unë jam marrë në fakt me skenën, kam qënë në Palatin e Pionjerit shumë vite më përpara, pastaj në disa aktivitete që i organizonte Vera Grabocka, etjera, do me thonë, e kam parë të gjitha këto rokezat për të furnizuar lumin kryesor. Me që nuk morë e pjesë në mis. Ke marrë më duke. Edhe ato e kam përë. Edhe i kam parë si furnizim të rrëkes kryesore. Si një mundësi, në fakt, po. Edhe fati deshi që është investim, është energji, në qëfëse ti do një gjë, nuk ka shanse ajo të mos realizohet, është vetëm çështje kohe dhe barierat që ti do kalosh për të arritur të qëllimi jot.
nuk them që në një të ardhme ndoshta mund mos bëj pauzë, nuk them që në një të ardhme ndoshta jeta ime mund të ndryshoj, por ajo që unë di tani është që e dua këtë profesion dhe investoj pa fund për këtë profesion. Ke bashkëpunuar me shumë regjisor, nga cili mendon se ke marrë më shumë? Sepse bashkëpunimi me këta emrat e mëdhenj është një shkollë. Gjithë. Sepse çdo regjisor ka mënyrën e vet të punuarit, mënyrën e vet të servirurit gjërave. Më thonë unë që nga akademia kam marrë nga dy pedagogët e mi, Niko Kanxheri dhe Timo Floko. Pastaj në vazhdimsi çdo projekt me çdo regjisor është eksperiencë. Dhe në këtë pikë them kam qenë si një puzzle i ndërtuar nga të gjithë regjisorët që kam punuar. Dhe fat i madh, në fakt ti punosh me emra të tillë, të kesh pedagog të tillë. Je larguar për pak kohë, siç e the, dhe më lart nga Shqipëria, për në Kosovë, për në Maqedoni. Nuk e di çfarë ke marrë, çfarë ke mësuar nga teatri te këtyre dy vendeve dhe ku ndryshojnë ata me ne? Në mënyrë të bëri teatr dhe art. Për shembull, Kosova është pak më open për sa i përket realizimit të figurës. Nuk ka këto censurat që i ka përgjithsisht teatri shqiptar. Janë më, do të thonë, dinë të bëjnë dramatizime, dinë edhe të shtojnë mbi tekstin ose të heqin nga teksti. Do të thonë janë më sportiv. Por thelbi është i njëjtë, sepse punojnë me Stanislavskin dhe thelbi është po i njëjtë. Punojnë me Brektin, punojnë me, do të thonë, thelbi është po i njëjtë. Modelet janë të njëjta, edhe në Maqedoni e njëjta gjë. Po, edhe në Maqedoni. Më the që ka disa censura teatri shqiptar. Cilat janë këto censura? Kë konsideron të tillë? Po ka, do të thonë, është një gjë. Brezi vjetër dhe brezi ri. Sot kërkesa oferta është e ndryshme nga ajo që ka qenë dikur. Sigurisht regjisorët e vjetër kanë vlera, por kërkesa oferta sot është një gjë tjetër. Domethënë, mendoj censur, jo censur në sensin që nuk e bëjnë një gjë siç duhet, po censur për të lënë dorë. Kanë modelet e veta, kanë kornizat e veta. Ndërkohë që unë kam punuar dhe në film dhe në teatr, do të thënë film, edhe me regjisor të ri edhe me regjisor të vjetër. Regjisorët e rinj janë më legjero, janë më impulsiv, më kurse të vjetrit kanë një lloj për shkak ndoshta edhe të përvojës që kanë, nuk di. Po që ja jep edhe përvoja. Ke pasur probleme ndonjëherë në skenë, ke haruar ndonjëherë tekstin, momente cikletshme të cilat ke mundur t'i kalosh? Po, kam pasur në Kosovë me një shfaqje që ishte regjisor Enver Petrovci dhe aktori kolegu im Ilir Tafa. Patëm një moment të e për cikletshëm, në fakt, sepse ai kishte një skenë që lëviste nga një karige në tjetër dhe pastaj hypte në tavolinë, dhe në momentin që hypi në tavolinë u kput komba e tavolinës dhe ai ra te koltuku dhe tani duhet improvizoj gjithë skenën që ti të rregulloje këmbën e tavolinës, ta vendosje dhe pastaj ti thoj atij qetëso se nuk ka asnjë gjë, aty i humbi teksti, pini pak ujë, domethënë shkonte duke ushtuar situata e gjithë. Po në fund ja dolëm edhe kaloi si sigurisht nga publiku kjo. Në fakt kishte të bënte me ty, nuk është se ti harrove tekstin apo ishte thjesht incident. Jo, po krijohet ngërç sepse ti nuk e di se si do reagosh, se si do e presi tjetri, a do ta japi batutën pasardhëse. Domethënë automatikisht është reaksion zinxhir, ajo që ai ndjen pasohet te ty dhe duhet ta kalosh situatën. Domethënë nëse e haron kolegu u kput zinxhiri. Jo, nëse haron kolegu do t'i thuash ti fjalët e kolegut. Dhe pastaj ti do të më thuash kështu, po unë thash kështu derisa të rividhet prapë situata. Nuk e di çfarë ndodh pas faqes në të tilla raste. Ka situata shumë gazmore, ka dhe situata cikletshme, po kjo është e bukur e teatrit. Prandaj më pëlqen. Si është situata mes aktorëve të teatrit? Ka xhelozira, ka armiqësi apo jeni të bashkuar? Un kam zgjedhur të bëj punën dhe të largohem. Sigurisht kam miq në teatr, kam shok, kam ikesha. Mundohem të ruaj raporte korrekte, sigurisht më pëlqen që në punë të ketë atmosferë dhe prandaj lançova në fillim të bisedës fakti që ky grup ka energji pozitive, do reflektohet dhe në skenë. Ka dhe momente që janë cikletshme, ka dhe momente punohet që punohet më mirë. Po patjetër, është 50% nëse ti ke atmosferë në punë. Nuk e frikë të sugjerosh, je e hapur të pranosh sugjerime dhe kjo bën ndërtimin e figurës dhe kjo është gjë shumë e mirë. Dhe kështu duhet të funksionojë normalisht. Në teori po në praktikë në fakt ka treguar. Po gjithsesi e ka në dorë vet. Do të thënë e ke në dorë ti për ta krijuar atmosferën, e ka në dorë ai tjetri dhe në fund ne jemi në një emërues të përbashkët për të mirën e punës. M'pëlqen të kem energji pozitive dhe aty ku nuk ka, mundohem gjithmonë të gjej gjërat e bukura, gjërat. Ka justifikoj ndoshta edhe një reagim të një kolegu apo një kolegeje si pasojë e sepse në thelb unë mendoj që nuk ka njerëz të këqij. Thjesht janë rrethana që i drejtojnë njerëzit në situata të caktuara. Dhe kështu i bëj mirë vetes, bëj mirë marrëdhënies, i bëj mirë punës.
Shumë mundohem ta mbaj veten time dhe në raport me kolegët. Njëta, kush është shoqja apo shoku më i ngushtë që ti ke në rrethin aktorëve? Olta Gexhari. Olta Gexhari është mikesha jote më. Është mikesh sepse ne kemi qenë edhe në shkollë bashkë, kemi qenë në një kurs. Gjatë gjithë kohës kemi pasur, domethënë, ka qenë e çuditshme marrëdhënia jonë sepse që në ditën e parë që erdhëm për një konkurim, Olta do vinte pak më vonë, domethënë ishin para ditë do vinte mbas ditë prapë të kishte një provë tjetër dhe i thash, mund të vish te shtëpia ime, duke qenë se ishte në Durrës, nuk ke pse e bën rrugën dhe pastaj mbasi të mbarosh, mund të shkosh. Dhe që nga ajo ditë u lidhëm jo vetëm bashk si mikesha, por edhe familjet tona, domethënë kishim hyrje dalje bashk në familje dhe që nga ajo ditë kemi marrë dhe vazhdoni ta keni një lloj. Po, njësoj. Njësoj. Shumë. Në familjen tënde ti nuk je vetëm aktore, sepse ti je mbesa aktores Liza Vorfi, e cila është ndarë nga jeta në moshën në vitin 2011. Po. Është kjo një nga arsyet që ti zgjodhe të bësh aktore? E kam pasur model. E kam pasur model, nuk diskutohet që zvogli e shikoja si e di si më duket, ndoshta është pak makabër kjo që po them, po mbas ndarjes nga jeta ta saj sikur gjithë energjia e saj ka kaluar ke unë. Edhe mundohem me mishë me shpirë që emrin e Lizës ta qoj sa më lartë jetë e mundur. Me mundësit që kam unë, me karatin që kam unë, me energjin që kam unë. Dhe thënë e kam model, absolutisht model. Nëse do të kishe pasur mundësit të luaje në një nga pjesët ku dhe ajo ka luajtur... Desdemonën. Desdemonën? Ah, interesante. Sot teatri shqiptar ka shumë probleme, ne i dëgjojmë, protestojnë për godinën e tjerë të tjerë. Po aktorët, cilat janë problemet që kanë aktorët sot, përveç godinës e teatrit? Ato me cilat ju përballeni çdo ditë? Unë mendoj që një problem tjetër është statusi i aktorit. Sigurisht, ne nuk mund të funksionojmë dot si një ndërmarje, sepse janë disa ligje që duhen zbatuar. Sigurisht, një pjesë e aktorëve që merren me organizimin edhe bisedat midis Ministrisë Kulturës edhe aktorëve, me sa di kanë rënë në një ujdi që të bëjnë disa ndryshime në ligj, sepse nuk është ligj fort në favorin e artistit. Ju keni menaxher? Do të thënë, si menaxhohet sot një aktor? Nuk funksionon me menaxher, sepse është tregu tepër i vogël. Sigurisht ne njihemi të gjithë me njëri tjetrin, edhe nëse nuk njihemi ata regjisorët ose producentët vinë shohin shfaqjen e teatrit dhe thonë kjo më duhet për këtë rol, kështu që është treg tepër i vogël. Ndërsa për sa i përket marrëdhënieve me jashtë, absolutisht duhet një menaxher, sepse nuk njihesh. Në momentin që ti hyn si individ, ti nuk je në sistem, nuk je pjesë e tyre absolutisht. Si gjen rolet i sot? Do më thëmë, vjen regjizori të kontakton nëse të merë në telefon? Kaq, po. Mendon se shumë nëgojsh me të kesh? Për shumë, dy role unë i kam fituar me audicion. Rolin në film, flasë, në filmin 7 ditë, edhe rolin në filmin në live me të ndjerën Artan Minarolli. Do më thëmë, të dyja rolet unë i kam fituar me audicion. Ka pas rolet tjera që ka thënë që unë dua të, i ka thënë asistentit vetë, ka kontaktuar me mua, ka ndëzuar skenarin dhe pas ka filluar bashkëpunimi. E ndjen nevojën për të pas një menaxher? Apo ja del vetë kështu? Jo, absolutisht duhet. Unë kam një problem të e për të madhë për bisedat teknike. Nuk më pëlqen fare, do me thënë, të bisedoj përsa i përket kostos. Për para. Dhe për para. Dhe kjo, kjo është momenti që e duat menagerin që të them, të lutë e meru ti me anën teknike, unë duhet mere me anën artistike dhe anën e rolit, do me thënë, për realizimin e rolit. E ndjejtë nevojshme për të pasur. Dhe kështu do ishte shumë bukur në fakt. Absolutisht. Sepse asnjë artist në botë nuk besoj se bën të tilla biseda. Njata, shumë faleminderit që ishe në studion e pasdites. Faleminderit. Të uroj sukseset e Frankensteinit. Faleminderit. Edhe tek të gjithë. Me datë 13, 14, 15 në Teatrin Kombëtar dhe në vazhdim pastaj në orën 19 shfaqja Frankenstein. Do të jemi. Sepse na bëre shumë kurioze dhe me efekte speciale dhe lojën aktoriale. Absolutisht ja vlen ta shikosh atë shfaqje. Faleminderit. Shkojmë në publicitet.